dans unë kam unë kam fol unë kam folur edhe me zotrin. Ju kemi thënë për te asaj që është pjesë e detyrës sonë, që do suportohen jo vetëm të kjo që na takon neve për të sjellur për pjesën e shpronësimit, por do suportohen, do ndihmohen dhe në procedurat e tjera që ka të kenë me MSHK-n, ku duhen me Ministrinë e Bujqësisë dhe me gjithçka. Pra ju është thënë, jam unë këtu sot. Personi cili normalisht unë jam realisti i keqardhur, i cili nuk është i sinqert në ato që thot. Do të thonë, ne o kemi shpjeguar, jemi këtu për të ndihmuar, e kuptojmë të siklet, por ama, po zhvillojmë një projekt i cili është marrë me kredi. Paguajmë interesa ditë për ditë. Paguajmë ne, paguajmë Kalamajtak, paguajmë çdo qytetar i Republikës së Kipërisë, paguajnë interesat për këtë kredi të marrë. Ama, a e zgjidhim ne duke patur këtë sjellje refraktare ndaj zhvillimit të projektit? Nuk po mohojmë asgjë. Gjithçka është firmosur, gjithçka është vullosur, VKM-ja. Aq më tepër që pal, jo pjesë, por pal në zhvillimin e projektit është Banka Gjermane. Me një ndihmës, me një mbikëqyrje të plot në çdo milimetër të projektit. Faleminderit. Që ju falenderoj edhe juve. Gjithë të mirë. Tani sqaroni më shumë. No, no, no. Atëherë, shumë mirë që ndodhi kështu, ti sqarojmë disa gjëra, jemi këtu absolutisht në mirë kuptim të plot të sikletit që kanë vetë njerëzit. Ju merret një tokë për zhvillimin e një projekti i cili është një projekt strategjik për Shqipërinë. Sepse është pjesë e interkoneksionit Shqipëri-Maqedonia-Veriu. Është njëra pjesë e projektit që zhvillohet, pjesë e projektit të zgjerimit në stacionin e Fierit, është në stacionin Elbasanit dhe linja nga Fieri deri në Bitola. Jemi angazhuar absolutisht me seriozitetin më të madh për të sqaruar të gjithë të prekurit nga projekti. Është një projekt i miratuar nga KTT-ja, është një projekt i cili është i plotësuar dhe me vendimet e Këshillit të Ministrave për shfrytëzimin dhe për te kësaj dhe banorëve ju është sqaruar që është hartuar një raport i veçantë për një kompensim ekstra për te shifrës dhe shumës të përcaktuar nga VKM-ja me çmimet njësi për metër katror, siç e ka ligji shqiptar. Problemi që ndron në këtë mënyrë siç protestojnë edhe mbasi ne ju kemi informuar, unë personalisht kam ardhur, i kam takuar dhe i kam sqaruar disa herë. Reagimi refraktar nga ana e tyre nuk ndihmon as ata as ne. Duke ditur që është një projekt i cili po vonohet duke qenë që çdo gjë është e sqaruar dhe me pronaret dhe me VKM dhe nën mbështetjen e plotë të financuesit të kreditdhënësit që është Banka Gjermane, KFV-ja, mendojmë se ka ardhur momenti që ne do të vijojmë me projektin. Ju jeni të lutur, janë të lutur të gjithë të prekurit nga projekti të paraqiten, siç e parashikon ligji shqiptar, të dorëzojnë dokumentacionin përkatës që vërtetojnë pronësinë mbi truallin. Unë sot jam këtu personalisht për të bërë dhe verifikimin e kulturave bujqësore, i firmosim gjithë bashkë, me të gjithë palët, të jemi ta zbardhim të gjithë situatën, dhe çdo gjë është e sqaruar, e kryer, e përfunduar. Pa kënaqësinë, një kuptojmë të kjo pjesa e moralit, të janë mundësi, të janë limitet tona. Janë 20 fermerët e prekur nga ky projekt, ndërsa 8 janë përsa i përket sipërfaqeve me ullishtë që protestojnë sot. Atëherë të tjerët janë zgjidhur? Absolutisht, çdo gjë është e zgjidhur. Unë jam sot këtu edhe për të dëgjuar dhe gjëra që ndoshta ne nuk i kemi dëgjuar më përpara. Kam ardhur, jam sot këtu dhe do vi sërish. Kemi shpërndar fleta sjaruse, kemi lënë numrat e kontaktit, i gjithë stafi që është permanente në stacionin e Fierit janë këtu në shërbim të prekurve të projektit, të sqarohen për çfarë do lloj shqetësimi që kanë ata. A nuk do të ishin zgjedhur këto të mos marrveshje para se të filloni punimet? Nuk ka lidhje, pra, nuk ka të bëj para apo pas. Në zhvillimin e një projekti ka një gjurmë ku projekti zhvillohet, ka një truall. Te ky truall ne i drejtohemi Agjencisë Shtetërore të Kadastrit sot për të na dhënë informacionin mbi pronësinë e këtij trualli ku do zhvillohet projekti. Në rastin konkret, zgjerimin e stacionit Fierit, duke vijuar dhe me linjën që merret çdo këmbë e shtyllës, çdo truall i marr informacion. Na është këtë dhe ligjit informacioni me emër, me mbiemër, është person fizik, privat, shtetror. Jo të lutem. Me pak fjalë, nëse vonohet. Ka kërdi ku nuk është marrë. Kut,
Po tallen me pop. Jo, jo, lek. Jo, re, kemi marr, kemi marr. Po pop. Jo, jo, jo. Po shënd rrezjata ça. Vetëm i rrethon e ikin kaq. Kë një jam mashtrusa këtu në shtat. Ku i kanë ata? Ku i kanë lek? Ku shka marr lek? Keni marr lek, o pop. Mani duan çep, mani duan jeri. Keni marr rrieta, o mos i çoj rrieta. Se do vjen ja do rrieta tun. As një rriet. Çoj andje rrieta, kur marrim lek do çoj rrieta ti. Ça rrieta leshit? Kemi marr asin lekne. Na jepni ato që ata kanë dhe vazhdoni punën. Ç'a bëni vë? Ata këtu se unë do ta bëj copa. Absolutisht rrieta. Ç'a bëni e popull? Ku jini? Ku jini? Mos rrini atyre. Po keni marr lekët, thoni kemi marr. Nuk kemi rënë dakord asnjëherë me ose ten. Ose teja duhet të plotësoj, pretendon që i ka dokumentat të rregullta, por ose teja duhet të plotësoj një herë kërkesat tona. Edhe pasaj të vit marullin, se unë nuk i kam vajtur ose tes të kë, ajo, të pjesë saja, ose te apo vjen të pjesë. Kanë marrë një shkres, kanë marrë një shkres, kanë prur një vendim, kanë prur një vendim, edhe thonë kemi vendim qeveria, kur ne ju kemi shkruajtur dhe ose dhe qeveris, dhe Ministrisë Energetikës, dhe KFV-së. Një letër zyrtare që ti ke ardhur para se të fillojë. Pyesni pronarët për çka ka ndodhur për projektin. Ju faleminderit. Zoti drejtor. Rreca janë 520 erdhë mirë. Fare çmimit po e vuri KFV-ja. Nëse e vë 5000 lekë ajo? 5000 lekë do e marrim dhe neve. Nëse e vë KFV-ja. Po seshe tënë se e ka shkruetur këtu e bardha në zezë. Se sa e ka shushtëmimi. Që që KFV-ja mundohet, bile ka vënë dy kushte që edhe po të kishi gjetur tokë të blinim tokë dhe t'i merim ullin, t'i shkullim, t'i vendosim në tokë atje, në mënyrë për të siguruar jetesën, dhe mundësia që ne s'kishim tokë, në thanë, s'ke ka ardhur KFV-ja këtu, nuk kishim tokë, s'kishim ku e blinim, e thamë, ju e dinë. Praj, gjithë problemi juaj është me shtetin shqiptar? Po pra, ne jemi me OST-n. Ne jemi me OST-n. OST-ja na thot tashti ka ardhur sot, vjen thot do i vë buldazerin di shkul të gjithë ullin. Nëse i shkul çfarë do të bëni ju? Neve do vëm para ullin, para skrepit, s'kemi ç'bëjmë. Më shumë s'kemi ç'bëjmë. Kto kemi? Ne s'kemi as dy fek, as llastike, ata kanë shteti ka dy fek, ka llastike, le të vit na vras. Ne s'kemi, ne do dalim para skrepit aty. Sa po morën këtu ullin? 100% të sigurt. Nu se crede că e un lucru. Nu se crede că Ate të futin burë që ka matur tokat aty që ka berë shakate. Jo mua, qytetar tjesht që të kam gjirë nga edhe ty si drejtor nga neke da. Me pak lafe këtu. Qiri një letrat si që duen? Po jo, letrat janë si që duen dhe të të ju e. Letrat kanë dokumentacionin, po ta kënë dokumentacionin e sakë, letrat i marim brënda ditës. Këtë dokumentacion keni. Brënda ditës. Atërë, zotrim. Po ju marim tokën, po i lëmë pabukë dhe kile shujati për të dhëmë. Po vetë në kapu më pakë. Nuk kanë ardhë këtu, nuk e kanë berë tokë ulliri, e kanë berë tokë gruri, ose me çmimi që kanë dhe në ata, që nuk kanë vlerësuar ulli. Po kanë vlerësuar një shumë kaq lekë. Dhe këtu nuk e kanë berë matjo të amemë. Unë kam në dokumenta thot 2 dylume 666 metrë, dhe nga ose teja çmimi im është 1 dylume 930 metrë.
Tani kjo zotnia thot do bëjmë prap letra, thot po do vënohet shuma tjetër. Dhe ne jemi mbledhur 2-3 herë tani me OCT-n. Kemi bërë disa letra pardije para 3 dite me drejtorin e OCT-s atje. Dhe na dol Greku dhe thot duam të heqim komplet ullirin. Ne i tham që të punoni deri sa neve të marrim shumën. Bëni kanalin. Do bëjmë dakord, bëjmë proces verbal, digje 5 metra rreth dhe vazhdoni punën juve. Greku tani na ngritur dhe thot, "Jo, un thot dua të athur." Dhe ta marr tër tokën, për një javë thot unë e pastroj tokën thot. Po ti e pastron po unë. Se nuk kam besim te shteti shqiptar. Ora sa të fillonin punimet, ju nuk keni bër këto negocime. Jo, nuk na neve na kanë thënë një herë para 5 vjetë. Po kur kam ne kemi ardhur këtu kur kemi parë punjt po ngrir po po kur fillonin punimet, po thurësh rrjeta. Dhe atëherë u ngritëm dhe u tham, mos filloni, dhe ne kemi ndaluar që nuk po vënë rrjetën aty ata. Ky është vetë rrjeta. Doni dëm shpërblimin për pronën. Ullirin dhe pronën siç është në metrat që kemi aty. Dhe ulliri sa vjeçar është dhe sa paguhet nga shteti, nga agronomi. Kto janë toka të ndara me ligje 7500. Po, po, po. Të ne dhe bëni. Çfarë do të bëni nëse do të vazhdojmë punën? Ne nuk do t'i lejojmë. Nuk do t'i lejojmë. Nuk do t'i lejojmë. Nuk do t'i lejojmë. Ata le të vinë me polici, ne nuk kemi frikë nga policia, sepse policia është. Si ne jemi policia, nga ne ta ka dalë dhe shteti nga ne ka dalë, ti jeti rregull ta vazhdoj punën. Dhe unë ti ke shpitime dhe mos vitet le punën 5 ditë rreth këtu. Unë kam lënë 5 ditë rreth këtu. Vim këtu bëjm letra pastaj thotë jo nuk bëjmë dakord. Ata nuk bëjnë dakord. Kush nuk bëjë dakord? Ose ata janë nuk bëjë dakord. Me gjithë Grekun me firmën që ka marrë. Firmës datuse. Po. Për çmimin nuk bëjnë dakord. Ata jo, tot, për çmimin që ne na kanë dhënë një çmim ata, për çmimin që sharak. Çmimi kush ua ka dhënë? Çmimi na ka dhënë shteja neve. Sa është për metër? Për metër ato është 2450. Ne kanë këta të shkruar se ne nuk na harrosh një zarf as një tutje as një tu për këto. Lek të reja. Lek të vjetra, jo të reja.